Pas 10 vitesh në detyrë, lideri hollandez më jetëgjatë deri më tani, Mark Rutte, ja ka dalë të rrëmbejë mandatin e katërt në krye të qeverisë. Zgjedhjet e 17 marsit u konsideruan si referendum mbi masat e ndërmarra ndaj pandemisë, ndërsa pjesëmarrja arriti në nivelin e 82.6%. Kryeministri Rutte premtoi se 4 vitet e ardhshme do t'i dedikohen rimëkëmbjes nga kriza e shëndetit publik. Issue which we have to solve. Qytetarët holandezi kanë dhënë partisë time një vot të madh besimi. Kjo na shtyn të bëjmë çështë e mundur për t'ia dalë mban përballë sfidave me të cilat po përballemi. Jo gjithçka është shkruar mirë në 10 vitet e fundit, por sigurisht që çështja kryesore në Tryezë është se si të rindërtojmë vendin pas pandemisë, duke ecur përpara. Kam energji edhe për 10 vjet të tjera. Procesi i votimit në kushtet e distancimit social zgjati 3 ditë. Qeveria e fundit e Mark Rutte dha dorëheqje në janar për shkak të një skandali të mashtrimit me fondet e mirëqenies së fëmijëve. Vendi ka parë edhe protesta masive kundër kufizimeve të cilat shpesh janë kthyer në dhunë. Holanda ka në fuqi orën policore gjatë natës dhe ndalimin e tubimeve publike gjatë ditës. Si rezultat, fushata zgjedhore u zhvillua kryesisht përmes debateve televizive.